shëndetje të ndëruar a zonja dhe zotri. Mirë se vini në edicionin më të rritë të emisionit të shëndecis, biset me mjeku në tuaj. Kësa radhe do të flasim për një te me cila ka të bëjmë me stomatologjin. E konkretisht do të kuptojmë së bashku se si të kemi dhëmë të shëndecëm, këshilla dhe porosi për të pasur dhëmë të shëndecëm. Për të folur dhe për të trajtuar një temë të tjil, ne kemi sigurisht edhe kësa e jave një profesionist të fushës, ndër që të prezentoj personalitetin e radhës para jush, doktor Arif Arifi, që një kosisht është edhe specialist i ortodoncis. Përshëndetje doktor dhe mirës të në edhët. Përshëndetje Arif Arifi, falimderit për ftesën në shkënësit që jemi pjesë e misionit të ujë. Falimderit shumë për kontributin. Ne kemi si tradicionale në premisionet tona, pak në fillim flasim edhe mbi biografin e tëftuarve, apo biografin e një mjeku në këtë rast, le të flasim pak edhe për biografin të uaj. Jam lindur dhe rritur në Tetov, ku shkollimi fillor dhe të mesën kanë kryer gjithashtu në Tetov, në gjithësisht në gjimnazin në Kiril Pejqinovic në Tetov në drejtimin matematikon natyror Pas kam registruar studimit dhe diplomike në Shkup, pranë fakultetit stomatologjis, pranë në Universitetit Shënkirili dhe Metodi pas kryerjes së studimeve deri diplomike, kam regjistruar edhe më njëherë studimet post diplomike të ciklit të dytë master në degën e ortodoncisë ku si mentore kam pasur profesoreshën Elizabeta Georgievska. Kulumtimin e pjesës ciklit të dytë të studimeve e kam bërë në Londër, pranë Universitetit University of Greenwich School of Science. Momentalisht jam duke vjuar edhe studimet e ciklit të tretë të studimeve, apo studimet e doktoraturës, njëjt në Fakultetin e, e Stomatologjisë pranë Universitetit Shën dhe Metodin në Shkup. Në ndërkohë kam kryer edhe specializimi në degën e ortodoncis njët në Fakultetin e Stomatologjisë në e, Shkup. Dhe e, si pjesë profesionale, dhe më thënë ku ushtry profesionin tim, kemi ordinansën stomatologjike në Gostivar e, Sanodent, të cilën e kemi si biznes familjarë, për arsye se prindin babin njëjtë e kam stomatolog i cili është specialist i kirurgjisë orale, gjithashtu edhe vllau e kam stomatolog dhe është specialist i kirurgjisë orale dhe aty ushtroi edhe profesionin tim. Kryesisht burojnë nga një familje arsim dash, se për arsye se rrethi më i ngushtë i familjes dhe rrethi më i gjerë ë janë të kyqur në procesin e arsimit, si mos i mëdhënës ose secili gjurues, ndërsa pjesa tjetër kryesisht në shkencat mjekësore, Unë bëj pjesë të të ditë aborët, për arsuje se jam i angazhuar edhe part-time në Universitetin e Tetovës në Fakultetin e Stomatologi si asistent. Universitet të cilin e kemi fituar me shumë mund dhe sakrificë në si popull, dhe shpresujem se në të ardhmen do ndikojmë në atë mënyrë që të rrisim nivelin dhe kriteret universitetit që të arim që të kryojmë kuadro më të afta dhe më të përgatitur nga ne. Duke u rritur në një frim të tijlë të mjekësis, cili ka qenë qëllimi, le t'i themi, në base për të studuar stomatologjinë e konkretisht për të specializuar për ortodonëci. Të dretën, jo që kam qenë indikuar diçka për të zgjedhur profesionin jetësor në veçanti, Edhe më po, më tepër ka qenë një, vendim racional uh, kur kam zgjedhur profesionin e jetësor, ndoshta pak ka qenë edhe ndikimi i prindit që të vazhdoj profesionin si mjek, gjithësi si stomatolog. Kjo pak a shumë ndoshta e vërtetona tezën se fëmijët e mjekve gjithmonë vazhdojnë të të njëjtin profesion të mjekësisë, por mundohem ta ta gjej atë anën pozitive në zgjedhjen e këtij profesioni dhe ta trashëgoj profesionin nga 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 prindi. Ndërsa degën ortodoncisë si degë kam zgjedhur gjatë studimeve uh, për arsye se në kohën kur e studioja lëndën, isha edhe vetë pacient ortodontik. Dhe shumë më mirë mund, mund është ati vërej ato ndryshimet që ndodhin nga këndvështrimi personal dhe mlindja e dëshuria për degën e ortodonci si degë e stomatologjisë. Po, po i gjithat me tjenë se përmendëm uh, fushën tuaj specialistike ortodoncinë, uh, mund të na flisë një pak më te përse qëfar paracet, qëfar degë është dhe qëfar përfshinë si degë? Uh, Shifni, ortodoncija është një shkencë e cila meret me rritjen dhe zhvillimin e sistemit sistemi të orofacial. Uh, Variacionet genetike të cilët ndodhin në këtë region, uh, raportet okluzale, uh, uh, shregullimin e pozitës e dhëmbëve, raportet ndërnofulore dhe raportet e nofulove me uh, bazën e kraniumit apo me uh, kokën. Shpesher pacientët mendojnë se ortodoncija si fush është uh, që mere vetëm me atë shregullimin e pozitës e dhëmbëve, mirë po gjegjësish kjo është e vërtet, mirë po ortodoxia si shkjenë se shumë e hapur, shumë e gjërë, dhe ka sendet të cilët ne si ortodontë mundohemi që ti gjatë trajtimit të pacientve të trajtojmë edhe të shregullimet e pozitës të dhëmbë, mirë po të arim që të vendosim një raport të mirë okluzal dhe një raport të mirë ndërmjet të nofullave. Gjë të cilën për shembull për pacientët ndonjëherë nuk është edhe aq aq e qartë, por ne si profesionistë kemi detyrim që ta përmbushim edhe këtë pjesë. ë përveç aspektit terapeutik që në ortodonci korrigjohen funksionet, korrigjohen këto çrregullime të pozitave ka edhe aspekt, domethënë ortodoncia ndikon edhe në aspektin profilaktik, për arsye se momentin kur dhëmbët i kemi të rënditura më mirë, pastrimi i dhëmbëve apo mirëmbajtja e higjienës orale është shumë më e lehtë, që ndikon që pacienti të ketë një një higjienë më të mirë të dhëmbëve. Kështu që ortodoncia në përgjithësi e ka si detyrë të arrijë një balans shumë të mirë të pozitës e dhëmëve, të raporteve okluzale dhe raporteve ndërnofullore duke ndikuar në aspektin estetik të vetë dhëmëve dhe fityrës dhe të kemi një, një stabilitet në vetë në vetë trajtimin në fund të në fund të tretmanit, qëllimi i ortodoncisë i shkencës që të arrihet një stabilitet në vetë pozitën e dhëmbëve të raporteve ndërnofullore, raporteve okluzale duke ndikuar në vetat bukurinë e dhëmbëve të themi dhe estetikës së fytyrës, duke pasur stabilitet në rezultatet e arritura gjatë të trajtimit dhe gjithnjë duke pasur parasysh që të ruhet sa më tepër denticioni natyral. Ëh. Mm -hmm. Po megjithat, kalojmë pak edhe në atë pjesën më profesionale. Ëh, nga mund të biejmë në konkluzion që ky pacient ose ky kandidat është apo jo kandidat për terapi ortodontike. Okej. Okay. Kështu që pacienti fillimisht kër vjen në ordinancë, ne ndoshta kemi disa protokollet të pashkruara që, që duhet i përmbushim për të për evaluar sa i pacient. A është pacient të më thënë kandidat për të qenë pacient ortodontik apo jo? Fillimisht duhet të biseduar me prindin nëse bëhet fjalë për pacientit cili është në moshë më të vogël, që të merë një anamnes, vetë pacientit, ose uh, nga prindi, ku bën disa pyqet që nga vetë lindja e pacientit e shtatëzanisë, e kështu me rrath që i kemi ato pyqetësorët në kartonet ortodontike, dhe meren informacione se si ka, uh, si, si ka qenë zhvillimi i ati pacienti apo individi. Bëhet uh, kontroli intraoral, ku mund të vërim shëndetin e dhëmbëve, apo statusin uh, e dhëmbëve, shifet higjena e pacientit se në qëfar nivelli është, shifet pozita e dhëmbëve, shifet okluzioni i vetë dhëmbëve dhe është mirë që gjatë kontrollit intraoral të vëren edhe indet e buta për frenulum apo insercione më të ulta të cilët ndikojnë negativisht në pozitën e vetë të dhëmbëve. Gjithashtu euh, analizohet edhe pamja ekstraorale e pacientit ku analizohen proporcionet të cilat duhet të jenë të, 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 sakta dhe në përmjet atyre proporcioneve ne mund të, të vërejmë se a eksiston dhe një qëregullim apo jo. Gjatë kontrolës intraorale dhe ekstraorale, është mirë gjithmonë që të bëjmë edhe fotografimin e vetë dhëmbëve dhe fotografimin ekstra oral, sepse ndonjëherë me me sy të lirë nuk mund t'i vërim në momentin e caktuar disa uh, disproporcione të cilët me analizimin e fotografive do i kemi të qarta. Gjithashtu, fotografia do na shërbej edhe për ta kompletuar vetë dosjen e pacientit dhe të kemi ato fotografitë para dhe pas që të vërim ndryshimet të cilët e kena bë gjatë trajtimit ortodontik. Pa qëtër që një pies e protokollit që duhet kompletuar dokumentacionit e pacientet e jën edhe rengin inqizimet. Kryesisht, e, inicialisht bëhet një rengen ortopantomogram, ku marim informacione për numrin e dhëmve prezent në, në, në goj, e, formën e dhëmve, e, raportin dërmet dhëmve me strukturat përreth, prezencen e prezen se në do një anomalia e, e cila nuk vërehet me sytëlit, gjatë kontrolit intraoral e kështu me radhë. E tash nëse kemi nevojë që të krahasojmë atë maturacionin dentar, maturacionin kockor dhe moshën kronologjike, shpesh na ndodh që të bëjmë edhe rengjenin e dorës së pacientit ku analizohen kockat apo të vertebrave të qafës. Analiza e vertebrave të qafës bëhet nëpërmjet cefalogramit, incizimi i cili është shumë i shpeshtë në ortodonci, ku kemi incizim në, në pjesën laterale opa profilet të pacientit, ku kapet dhe gjithë koka dhe në atë mënyrë, në atë mënyrë analizohen ato pikat dhe rafshet skeletale ku mund të analizim diskrepancat skeletale të cilët janë prezente të pacientin nëse egziston në malukluzioni. Kemi ato të dhënat të cilët janë me limitet të caktuarë dhe në bastë atyre këndeve apo gjatësive të cilët me matjet gjatë gjatë matjeve cefalometrike, analizim se si pacienti ku qëndron me malikluzionin, informatat të cilët neve si ortodont në janë të rëndësishme për arsye se në bastë të atyre informatave ne e caktojme dhe terapin, e caktojme dhe kahjen se si do vjoj terapie të pacienti mirë po edhe limitet të cilët i kemi të pacienti se sa mund terapie ortodontike të ndikoj të pacienti konkretisht. Uh, sepse kemi raste ekstreme ku për shembul uh, me ortodonci dheri diku mund të ndikohet, për mirë po nuk mund të bëhet edhe e pa mundura. Një pjesë qeter uh, e, e ati protokollit për të evidentuar që pacienti është kandidat të ortodontik apo jo, është marja e masës dhe kriimi i modelit negativ të vetë uh, nofullave të pacientit. Uh, është shumë e rëndësi që të kemi atë model, për arsye se është ajo faze iniciale se si ka qenë pacienti para se të filloj tretimi ortodontik. Ajo në, në modeli bëjmë disa matje të cilët janë në analiza gnatometrike të vetë uh, modeli, të matje të cilët i bëjmë, në japin informacione gjithashtu për kahjen dhe mënyrën se si duhet trajtojmë atë pacient dhe të shfarë në momentin e uh, egziston. Uh, dhe këto jënë paka shumë të thosha disa parametrat të cilët patjetër e kemi si ortodontu përmbahemi për të krijuar një dosje komplete për pacientin dhe për ta evaluuar sa e pacient a është kandidat i denj për të qenë pacient ortodontik apo jo. Ja. Jo. Po në fakt, përveç pjesës asaj se a është kandidat ose jo, kur është e përstashme që të fillohet me e, tretmanet e tila ortodontike dhe realisht, sa mund të gjatë një, një seancë, le t'i themi? Shqipni, mosh ideale për tretim ortodontik nuk ka, mirë po ka një kohë e cila është e përshtatshme, do thoja. Shpesh ndodhen që në ordinancë për shembull pacientët kur vin, ë vin von. Mm -hmm. Për arsye se ndoshta ekziston një paragjykim te prindët apo te popullata që fëmija shumë i vogël për të nënshkruar trajtimin të ortodontik. Si gjithmonë ekziston e paragjykimi se mendojnë se protezat fikse gjithmonë do vendohen te pacientët e vegjël. Nuk është ë, ashtu, ekzistojnë aparate ortodontike të cilat vendosen te pacientët edhe më të rrit e tash si mosh filestare që do kisha thënë se është e nevojshme uh, pacienti së paku të vijë në kontrol ortodontike, do ishte e mosha 6 deri në 7 vjeçare, që të shifet se në çfarë kohë shkon rritja e zhvillimi i pacientit në sistemin orofacial. ë uh, Ktu rol transition do kishin edhe vet stomatologët A, të cilët janë ajo uh, ai rindi i par ku pacienti ballafaqohet që të shkon për ato kontrola të rutinore dhe stomatologu duhet di uh, që të vërej nëse eventualisht eksiston dhe një vesikeq të pacientit i të cilin dikon për krimin e malokluzioneve apo ka dhe një malokluzion të cilin e ka të trashëguar dhe është mirë që tha orientoj që të vi të uh, stomatologu. Uh, do kështë të thënë, është vajë mosha 6 dhe një 7 veçare ku së paku një vizit ortodontike dhe duhet të të bëj uh, pacienti vetëm që të shifet se në qëfar ka hje shkon uh, zhvillimi dhe rritja që nuk do të thotë se ka nevojë për diçka, mm por vetëm si kontroll uh, rutinore. Ndërsa si moshë më adekuate për të ndodh këto lëvizje ortodontike që ne uh, i bëjmë dhe janë shumë të nevojshme gjatë malokluzioneve, do kisha thënë se është mosha para pubertetit dhe gjatë pubertetit. Do të thonë ajo faza e rritjes së pacientëve. Dhe zakonisht ai spektri i moshës së pacientëve varion tani më së shumti nga mosha 10 deri në moshën 14 vjeçare. Uh, ku uh, vetë lëvizit apo vetë rimodelimi kockor është shumë i shpejt gjatë procesit të rritjes dhe ndryshimet janë shumë më të, të shpejta në atë moshë dhe pra ndaj preferohet në atë moshë që të ndikohet me, me forcat ortodontike. Mirë po që nuk do të thëtë se para apo pas kësaj moshe nuk është e mundur terapia ortodontike. Gjithsesi është e mundur, mirë po të ndërlidhemi uh, pyëtjes nëse do kishë uh, mund të përkufizoj atëse cilë, cilë do ishtë ajo moshë më ideale, do kishë në moshën e rritjes së pacientit është moshë më ideale për trajtim ortodontik. Kurse sa mund të zjat një trajtim ortodontik? Mund të gjethën se është individual dhe varësisht mm -hmm. nga nga vetë malokluzionit e cilën e posedom pacienti. Po. Pa. Të ndalemi pak tek malokluzionet. Çka ndikojnë në formimin e malokluzioneve ortodontike dhe realisht çka duhet pasur parasysh apo kujdes prindërit tek fëmijët? Faktorët etologjik të cilët ndikojnë në krijimin e malokluzioneve është një spektër shumë i gjatë që do kisha përkufizuar në atë mënyrë që ndahen në faktorët etologjik të përgjithshëm dhe lokal. Në faktorët etologjik të përgjithshëm bën pjesë aspekti gjenetik apo trashëgimia, bën pjesë disfunksionet të endokrine të gjendrave endokrine, bën pjesë çarrjet, sindromet e kështu me radhë. Te aspekti gjenetik zakonisht në aspektin ortodontik mund të trashigohen ndryshimet e numrit të dhëmbëve, si që janë hiperdoncioni apo hipodoncioni, të formës dhëmbëve dhe mathësis, të klasave të ndryshme, si që janë klasa e 2 dhe në klasa e par, klasa e 2 dhe në klasa e 2 dhe klasa e 3, e cilë është më evident në aspekt ekstraoral që ekstra vërehet, dhe në faktorët lokal të cilët ndikojnë, janë smundjet lokale të cilët mund të jenë të njës temporomandibulare apo të kockës përreth, rreth, traumat të ndryshme, frimëmarja në përmjet gojës, shtyrja e gjuhës, veset e këqia si thithja e gishtit, biberonit, sendeve tjera e kështu me ratë. Kemi edhe të në numrin e dhëmbëve, formën e dhëmbëve, frenullumet të cilët janë e, prezente si që është edhe më herë që ndikojnë në atë qregullimin e, e pozitës e, dhëmbëve, e, kemi shpesher edhe prezistimin e dhëmbëve të qumështit të cilët nësë nuk nëzjerën në kohët din që të retinojnë dhëmbët e përhershëm, nëzjerën e më hershme të dhëmbëve të qumështit të cilët shumë me rëndësi dhe duhet pasur kujdes pacientet dhe nëzjerën e më hershme të dhëmbëve të përhershëm. Ka disa sende të cilët ne mund të ndikojmë, Mirpo ka diçka ku nuk mund të ndikojmë. Në aspektin gjenetik, nëse orthodont nuk mund të ndikojmë, kjo është diçka e trashëguar. Mirpo ku mund të ndikojmë, mund të ndikojmë në ë uh, sugjerimet që mund t'i japim për shemb nënës gjatë shtatzanisë. ë uh, Ato sugjerime kryesisht i marrin edhe nga ginekologu, mirpo është uh, shumë e rëndësishme që nënat e ardhshme dhe nënat ta dinë se gjatë shtatzanisë duhet të marrin uh, ushqim të shëndetshëm me një dietë të balancuar nutritive duhet të kenë kujdes që mos marrin medikamente uh, pa lejen dhe pa djenin e mjekut. Duhet të dinë se nuk duhet të konsumojnë uh, dhe të përdorin uh, alkohol, të përdorin duhan, të përdorin substansa narkotike, edhe të ekspozohen në rezicjet uh, e rezatimeve të ndryshme. Të gjithë këto do kishë ndikuar negativisht të vetë fryti, por edhe të vetë nëna që, në të, që Existon probabiliteti që të ndikojnë në atë mënyrë që të paraciten qarjet e ndryshme dhe uh, probleme në qërgullimin e, e sistemi të uh, orofacial. Uh, shumë e rëndësi është edhe në periudën e bebes uh, që të ushqehet me uh, qumshtin e nanës. Në qëfar aspekti dhe më thënë kjo? Në aspektin ortodontik dhe kështë atë thënë shumë e rëndësi për arsye se bebeja gjatë të së gjirit të nanës, uh, uh, dhe, ka nevojë për forca më të mëdha që të bëjë thithjen e qumshtit, forca të cilat ndikojnë në atë mënyrë pozitivisht që zhvillimi i vetë nofullave dhe muskulaturës orofaciale të bëhet në nivel më të mirë që do të në, në zhvillimin e vetë nofullave. Në të kundërtën, nëse dhe preferohet që zakonisht 4 deri në 6 muaj minimum të bëhet ushqimi me qum është natyral. Po në të kundërtën nëse nuk është e, nuk është e mundshme që të bëhet ushqimi me qumësht natyral, atë preferohet që biberonat që ti blejnë nënat për fëmijët e tyre të jenë biberona ortodontik që të simulojnë thithkën e gjirit të nënës, që të i njëjti stimulim për thithjen e qumështit të jetë një lloj si uh, me qumështin uh, natyral. Gradualisht si që dalin dhëmbët të vetë uh, fëmija, duhet të bëhet edhe tranzicioni nga ushqimi i lëngshëm në të butë dhe në të fort. Pse e them këtë? Se me uh, ushqimin më të fort stimulohet vetë sistemi i peridonciumi dhe vetë uh, zhvillimi i nofullave dhe kockës për rreth dhëmbëve. Në të kundër të nëse ne do uh, ushqejmë beben apo fëmijën vetë me ushqim të but, ky zhvillim do stagnoj dhe ndikojmë edhe pozitivisht në uh, krimin e kariesi që është në... në në aspekt negativ të ndikon të vetë shëndeti uh, oral. Gjithashtu duhet të kemi kujdes edhe me veset e këqija që të vërim uh, uh fëmijën apo beben në qoftë se perziston. Zakonisht kjo është uh, ai momenti kur bebia nuk mund të qetësohet pa biberonat ose pa shishet. Nëse kjo perziston për një kohë të gjatë, atëherë kemi rrezik për krijimin e kafshimit të hapur dhe çrregullimin e harkut dentar. Uh, ne duhet të ndikojmë maksimalisht deri në moshën 2 vjeçare që këto këto vese t'i reduktoj apo t'i i heqë, se nëse përzistojmë për një kohë më gjatë, atëherë jam i bindur që do krijojmë këtë molekulozion që sapo e uh, përmenda. Po. Uh, përveç pjesës uh, tek fëmijët, të ndalemi pak edhe tek pacientët madhor. Uh, a mundet pacientët madhor të nënshtrohen terapisë ortodontike dhe cilat janë ato opsione ose alternativa? Uh, posaqërisht që po, pacientet më dhorë uh, mund të nështëron terapisë ortodontike, por i vetë mi dalim që ndronë në atë se e curia e vetë terapisë do këtë dalim në krahësim me atë që e përmenda më herët të pacientet e moshës të rritjes. Ato zhvillimi dhe rimodelimi kockor është shumë ma ishpejtë se sa të pacientet mm -hmm. më madhorë. Që do të thotë se të pacientet më madhorë nësë jortodonë duhet kemi kujdes posaqërish gjatë trajtimit që të përdohrin forca më të buta që vetë rimodelimi kockor të bëhet në ato limitet e, pozitive biologike, që mos kemi ndë një efekt ansor si që është resorpcioni i rënjëve të dhëmbit, traum të i bëjmë dhëmbit, por edhe mund të vje dhe dheri të nekroza e dhëmbit. Po së që është kove të fundit, viteve të fundit, është kërkesa për trajtim ortodontik nga pacientet më madhore. Ndo është të ndikon pak më te për ai aspekti social që pacientet dhëmë të duken më bukur, dhëmë të kena të busjeshin më të bukur, po gjithmonë kërkojnë një një variant më estetike të trajtimit ortodontik. Ekzistojnë edhe ato mundësi ku kemi breketat ortodontike të cilët janë të përbëra prej materialit të keramikës, të safirit, apo të kompoziteve që janë një, një njërë të bartë, apo të tejdukshme, dhe janë më estetikisht të pranushme dhe nuk vërejnë aqë tepër, përësujet se pacientet më madhorë kanë edhe pozitat në përpun, në publik, ku nuk duhet të vërejnë se janë në nështruar terapisë ortodontike, kemi edhe sistemi lingual të trajtimit ortodontik të cilët breketa vëndohen në piesën orale të dhëmbëve dhe nuk vërehen nga ana e jashtme. Së fundmi në trend më shumë janë edhe alajnerat apo maskerinat ortodontike të cilët janë një sistem estetikisht shumë më pranuar se gjithë shka tjetër dheri më sot përshka këse bën nga plastika e tejdukshme. Mirë po, besoj që do në dalim më vonë pak ma tevrë dhe më gjërësisht po, e pjesa në, e alajnerve. Më në detaj. Uh, doktorën, të shumë të në rasteve, kemi të gjuar që sugjurohet të bëhet nëzirja e dëmbëve të shëndosh. Pse ndodhë kjo realisht? Për shfarë në lojët e arsujeve? Uh, këtu dishë të ishë ndërlidh pak evolucioni. tevr uh, Nëse shofim këto të dhënat uh, para historike që mm. i kemi, është njerëzit më para kanë pasur më tepër dhëm se sa që kemi ne tani. Mm -hmm. Kjo sigurisht që shkon sipas nevojës, sepse do të thënë, atëherë në atë kohë njerëzit kanë pasur më tepër nevojë për më tepër dhëm dhe tani është plotësisht e kundërta. Për arsye se në kohën më të hershme njerëzit janë ushqyer me ushqim të papërpunuar dhe ushqim më të fortë. Uh, dhe prandaj uh, uh, vetë forcat uh, të cilët janë dashur për të përpunuar ushqimin kanë qenë të tilla që dhëmbët kanë qenë në funksion më të madh dhe zhvillimi i inofullave ka qenë më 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 i madh, më i mirë. Kurse sot kryesisht ham ushqim më të butë, ushqim më të përpunuar dhe nevoja për stimulimin e inofullave është më i vogël dhe prandaj unë do kisha thënë që kjo uh, me kalimin e kohrave kur bëhet fjalë nuk bën fjalë për vite, por bëhet fjalë për shekuj, ndikon që ta shohim se në kovët e fundit mollarët e tretë dhe e tretë zakonisht më tepër bëjnë problem se sa dikush që ka nevojë për për ta. Dhe janë ato dhëmbët më të shpeshtë të cilët largohen për arsye se bëjnë uh, më tepër problem, ndërsa shpesh ndodhen edhe për indikacione ortodontike të nxirren edhe dhëm të shëndosh. Kjo nuk është një vendim i lehtë për të ima, marrur edhe nga vetë mjeku, mirëpo nuk është e lehtë për të pranuar edhe nga vet pacienti. Por gjithmonë duhet analizuar ajo ë uh, momenti se të analizohet ajo se çka bëjmë diçka, çka sakrifikojmë diçka për të arritur diçka për të bë më mirë. Dhe ai është ai momenti kur edhe vet pacienti edhe vet mjeku dakordohen se duhet diçka prej dhëmbëve të shëndosh të nxirrë që të arrihet një aspekt estetik funksional më stabil, një raport në fullor më stabil për të pasur edhe dhëmbë më të më të bukur dhe harg dentar më të bukur. Uh, të pjesë e nëzirës e dhëmëve, kishë një preseresh që shpeshere për dorët edhe një thënje, thëtë extract for the face, not for the case. Mm -hmm. Se ne shpeshere dim të fokusohemi vetëm të dhëmbët dhe të arimat të perfekcionizmin dentar, që të kemi harkun dentar të, të bukur, mirë po shpeshere duhet të analizim edhe vetë profilin e pacientin, se si do duket pacienti pas nëzirës e dhëmëve. Dhe ajo shumë e drejtë, sepse duhet të analizim atë çështjen ekstraorale se a, a nxjerrja e dhëmbëve ato ndikojnë në vetë profilin e pacientit apo jo dhe atëherë besoj që mund ta vendosim se ekstraksioni do ishte i arsyeshëm apo jo. Uh, përveç kaj të ndalimi pak edhe në atë pjesën, leti themi më, më bashkohore. Të flasim pak edhe për digitalizimin në ortodonci. Uh, digitalizimi si fenomen besoj që ka ka ndikuar në gjdo sferë, jo vetëm në stomatologi, po në gjdo profesion. Edhe të ne gjithashtu ka ndikim shumë të mathkovet fundit, lecëson punën e mjekve dhe stafit. Në aspektin e ortodonësit, do kisha përmendu disa gjena ku në ka ndikuar digitalizimi që në ka lecësuar punën. Filimisht është ai analiza cefalometrike që më para e kena bë me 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 dorë dhe me paus letër ku e kena vizatu vet e, e, incizimin e cefalo e, incizimin cefalometrik, kurse sot me 2-3 klikime mund të zgjidhim vet ato pika dhe ato rrafshet mm -hmm. dhe vet programi është i tillë i cili mundson matjet e këndeve dhe ë gjatësive të cilat janë të nevojshme për analizën cefalometrike. Dhe është dallimi shumë i madh në aspektin kohor që të nevojitet për ta bë Dhe, me dorë të lirë dhe për ta bëme aspekt me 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 programin cefalometrik. Kështu që është një ndimesë e madhe ajo. Ë uh, tjetër do kisha mund ta përmend është VTO-ja ose Visualized Objective Treatment, ku pacienti nëpërmjet fotografive ekstraorale mund ta vërejë se uh, si do ndikoj trajtimi ortodontik te vet pacienti para dhe pas. Domethën bëhet një simulim i fotografisë ku uh, në pozitën iniciale i kemi fotografitë se si është pacienti dhe me antë programeve ndikojmë që të shofim se uh, si të duket pacienti pas uh, tretimit ortodontik. Uh, kjo i ka negative, dhe anët negative, do thosha, për arsuje se pacienti gjithmonë e vizualizon atë foton që e ka pa se si të duket pas. Mirë për do të dhëtë jemi të sinqirtë dhe të themi që uh, reagimi i indevi biologike nuk është gjithmonë 100% i sakt dhe i i përpikt me atë që e shohim në kompjuter. Donjëherë del donjëherë ndoshta do del edhe më mirë, por duhet ta kemi parasysh se ë uh, jo gjithmonë arrihet efekti i njëjtë. Mirë po më prapë dhe do ndalem të ajo ana pozitive e kësaj, se sa kundisht më te për përdoret të rastet ortognatike, kur, të rastet më ekstreme kur duhet të kemi edhe ndërhyrje kirurgjike në shkurtimin e nofullus apo shtimin e nofullus, dhe në ato raste ndryshimi ekstraoral është shumë ma evident dhe pacienti mund të shofi ndryshimin e ndepa më fillu trajtimi, tretimi dhe edhin vetëm se në qëfar kahje do, do, do shkoj krejt trajtimi. e, tretimi. Gjënë qeter për shumë ku gjenë Uh, gjenë uh, ndikim, po, në zbatim uh, që gjenë uh, digitalizimin në ortodonci, është se me, uh, me antë programit tash mund të planifikëm edhe vendosin e breketave më saktësisht të dhëmbat. Gjithashtu edhe vendosin e mini vidave uh, apo mini implanteve të cilit nevojitën për ankorim gjatë forcave ortodontike, për është se më para ato janë planifiku me sy të lirë, tash eksiston mundësia që të, edhe në aspekt digital dhe më saktë uh, vendosen në uh, gojen e pacientit. ë uh, Gjena çetërt që për shembull sot është më në trend dhe më tepër që aplikohet me anë të digitalizimit si sistem janë alajnerat apo maskerina ortodontike. ë uh, Alignerat apo maskerina ortodontike ndikojnë në atë mënyrë që bëjnë lëvizjen e dhëmbëve dhe është një proces krejtësisht digital, ku nga faza iniciale e pacientit sekuencionohen lëvizjet deri në lëvizjet e përfundimtare të dëshiruara që duhet të arrijmë te te vet pacienti dhe te lëvizja e dhëmbëve që që duhet ta që duhet ta bëjmë. Ëh vetë si sistem ndikon në atë formë që nuk i zëvendëson briketat, po është një alternativë e briketave ortodontike, pasë që rrishë të pacientët të cilët kërkojnë një zgjidhje më estetike për uh, regullimin e harku dentara apo pozitës uh, dhëmbe. Dhe të kësha lutur regjinë që kemi një insert, që të lëshim atë insertin dhe të shofim pak ma konkretisht se si është i gjithë procesi i pa. formimit të fabrikimit të alenerve dhe si ndikojnë ato të pacientët. Po, pa, të më thonë pikrisht këtë që dëri më tani dhe mjeku e foli që kështë të bëjmë me digitalizimin e ortodoncis, do shojmë se bashku në një video të cilën po ashtu mjeku nga ka siguruar për të kuptuar nga afer se për qëfar konkretisht bëhet fjalë. Ndje kemi insertin, rikëthejemi pjesën tjetër. Alenerët funksionojnë si gjdo aparat tjetër ortodontikë. Ato ushtrojnë presion që gradualisht lëvizin dhëmbët dhe rrimet e kockën alveolare. Procedura shumë e thjeshtë. Së pari doktori merë kopje në dhëmbëve të pacientit në përmjet skenimit apo marjes së masës. Dhe doktori të sektonë se si dhëmbët duhet të rënditen dhe e vendon rastin në software. Dukë u bazuar në instruksionet të doktorit, kryojnë një seri modelisht virtuelit të dhëmbëve, duke përgreduar nga pozitët dhe shtrembëra në ato të drejta. Këto modele printohen nga 3D printer dhe shërbejnë për të fabrikuar mbështjellës plastike të quajtura aligner. Pacienti i vendon alignerat mbi dhëmbët dhe i mban gjatë gjithë ditës dhe natës, duke i nxjerrur ata vetëm gjatë konsumimit të ushqimit, pijeve dhe gjatë larjes së dhëmbëve. Alignerat janë të tejdukshëm, kështu që shumica e njerëzve asçi i vërejn ata. Çdo alajner ushtron presion të lehtë ndaj dhëmbëve, duke i shtyrë ato më afër pozicionit të dëshiruar të shohim nga afër se si funksionon kjo. Çdo dhëmb është i mbështjellur nga ligamenti periodontal. Ky ligament është i mbështjellur me fluid dhe fibra të vegjël që lidhin dhëmbin me kockën përreth. Sa po vendoset alajneri, me njëherë fillon të ushtroj presion dhe i dhëmbëve të caktuar. Fluidin e ligamentin periodontal e ndalon dhëmbin që ajtë të lëviz i pari, por pas dhe sekondave, fluidin dziret nga hapsira dhe dhëmbi lëviz në dritim të pozicionit të ri. Ligamenti ka të i prej 0,25 25 mm, pra dëmbët mund të lëvizim vetëm në distancat të vogla gradualisht. Presionin nga lajnerat shtyp e në të gjakut në njërën anë të ligamentit, ndërsa i zgjeron në anën tjetër. Pas 4-6 orë të presionit të vazhdueshëm, ligamenti i shtypur reagon duke prodhuar enzime dhe materje kimike. Pas 1-2 dite të presionit, ato kimikale fillojnë të stimulojnë prodhimin e qelizave kockore. Ato quen osteoklaste dhe osteoblaste. Osteoklastet e shkatërojnë kockën afer ligamentit të shtypur, ndërsa osteoblastet ndërtojnë kockë të re në anën e kundër të dhëmbit, duke ndaluar që dhëmbit të bëhet tepër i levishëm. Nëse presjoni e lajnereve ndërpritit për një kote caktuar, atëherë, procesi duhet të rifilojnë nga filimi. Pra është kruciale që alenerët të mbanë mësë paku 22 orë në ditë posa që rrishë ditët e para të gjdo hapi të ri. Nëse kocka nuk rri modelohet, dhëmbët nuk do të rri në pozitën e drejtë. Kur kocka për redh dhëmbit në baronë së ndërtuari, është koha që të hiqen a e vjetër dhe të vazhdojt me hapin e radhës. Kjo tempo e rindërtimit varion konsiduruesho mes njerëzve. Zakonisht duhet më të përko për adultët, sësa për fëmijët dhe adoleshentët. Gjdo aligner i leviz dhëmbët më afer deri sa pacientit të arri deri të këhapi i fundit dhe të të përfundoj. Pra ndoqëm këtu dhe një insert, doktor, të cilën dhe ju e kishë i përgatitur për të parë nga pa. afer se për qëfar konkretisht bëhet uh, të bëhet fjalë. Të shtojmë gjithka tjetër për të pjesë? Kështu uh, që për që me e zakonshme që ma bëjmë pacientit është uh, sa kohë të zgjat të me alajnerët edhe sa alajnerët do të duhen. Gjdo uh, gjë është individuale, se gjdo që regullim është individual, dhe vetë programi i ka ato limitet e veta të lëvizjeve të dhëmbëve të cilët se kondicionohen në hapa. E tash nëse kemi nevojë për ndonjë lëvizje më të madhe, se kondicionimi në hapa do jetë shumë më i vogël dhe numri i alanerëve do jetë shumë më i madh. Dhe normal ajo ndikon që edhe trajtimi trajtimi zgjat pak më tepër. Do kisha thënë kështu se një alaner apo një maskerin mbahet 2 javë ditë dhe pastaj kalohet në hapin e radhës. Uh, duhet të mbajtur patjetër 22 orë në ditë. Që do të thotë se alajnerët nxirren vetëm në momentin kur hahet ushqim, kur pihet diçka dhe kur lahen uh, dhëmbët. Në të kundërtën mbahen gjithmonë uh, gjatë gjithë trajtimit që nga fillimi deri në fund. Nuk guxon të ketë ndërprerje gjatë terapisë, atëherë bëjmë regres dhe më njëherë uh, dhëmbët kthehen në pozitën e më mëparshme dhe kthehemi një hap uh, më mbas. Kështu që besoj që është si sistem shumë i pranojshëm nga pacientët, shumë ma le dhe shumë ma, shumë ma te për shkurtohet koha e trajtimit ortodontik në kërhasim me sistemet tjera të breketeve apo të aparateve tjera ortodontike, këshu që është një sistem të cilin e preferoj kryesisht e pacientët të cilet e kanë brenka të çështjen estetike të trajtimit ortodontik, ortodontik. kështu që besoj që do ishte një sistem ideal për ta. Për ta. Të flasim pak edhe për retencionin. Sa është i nevojshëm retencioni? Retencioni është e faza finale e trajtimit ortodontik dhe është një, një fazë të cilin pacientët me, me padurime presin atë momentin kur do i heqin protezat Probena. dhe do, do lirohen më vecën nga, nga, nga trajtimi ortodontik, mirë po nuk përfundion gjithë shka aty. Uh, retencioni është fazë shumë e rëndësishme për arsye se në momentin kur nuk kemi retencion të, të, të duhur do pësojmë recidiv dhe dëmbët do levizin prapë dhe do këthehen në pozitën e mëparshme. Tash, eksistojnë disa forma të retencionit të cilët në nëvarsish nga vetë malokluzioni dhe indikacionet caktohen të pacientët, po ndoj në nëmruj vetëm disa. Kemi retencionin fix dhe mobil, ku në retencionin fix e kemi të, të e hollë që është special tel për të i retinuar dhëmbë dhe në gjithet në pjesën e pasme të dhëmbëve frontal kryesisht dhe indikohet vetëm në rastet të caktuar dhe jonë të gjitha rastet. Ana negative e këti loj retinimi është për arsye se në qëfë ndodhen që njeri prej dëmve të, të debondohet nga vetë uh, uh, retineri, ndodhen që aj dëm të levizi jashtë uh, harku dhe jashtë stabilitetit të dëmve në përgjithsi. Dhe pas ta i këthejemi se përseri duhet ndikojmë që ta këthejma dëmbi në vindin e vet e kështu me ratë. Ndikon uh, negativisht edhe në retinimin e ushqimit të pjesë ku është në gjithsi dhe teli, pas dhe në inflamacionin e uh, mishrave apo uh, gengives, që pacientët duhet kjesin pak ma te kujdes gjatë uh, Uh, mirëmbajtjes i higjienës orale kur kanë uh, uh, retiner uh, fikst në pjesën e prapme të dhëmbëve. Kemi edhe retinerat mobil, të cilët janë të krijuar uh, të fabrikuar me pllak të akrilat akrilatit është një ndër uh, uh, metodat të retinimi që edhe më të e preferoj për disa arsye, mirë po anë negative e këti lojtë retinimi është se gjithë shka lehet në ndërgjegjen e vetë pacientit. Për arsye se pacientit duhet jetë persistent në mbajtjen e retinerit ashtu sipas udhëzimeve të ortodontit. Në të kundërtën, nëse pacienti nuk e mban këtë retiner, gjithashtu do posojë recidiv dhe dhëmbët do lëvizin në pjesën si kanë qenë më para. Ekziston mundësia e splintave të ndryshmeve që janë të ngjashme me alajnerat si maskerina, por të që bëhen prej një plastike pak më të trash, edhe është një lloj retinimi i mirë, por gjithashtu e ka atë aspektin negativ një lloj si protezat e akrilatit ku varet nga vet pacienti se a dojnë baj atë loj retinimi apo jo. Po jo. Të flasim pak edhe për bashkëpunimin që ka kjo fush me fushat e tjera, doktor? Uh, pa qeter që po, fusha jonë dhe me thënë ortodonsis lidhet në gusht në bashkëpunim me disa fusha uh, tjera, kryesisht do kisha thënë kirurgët, kirurgët maksillo-facial, specialistët e protetikës, specialistët e otorolaringologjisë, uh, logopedët, pediatrët e këshume ratë. Bashpunimi më i ngushtë zakonisht ndodhen gjatë çarjeve, të cilët pallato shizave, të cilët mund të jenë të niveleve të ndryshme, dhe ekzistojnë protokolle të qarta se si duhet menaxhohen ato rastet, Dhe zakonisht hap par pediatrët ose mbas lindjes në, bas në një një fëmijë i cili ka çarje, janë ortodontët të cilët thiren ë më së pari të shkojnë dhe të shohin fëmijën dhe ndikohet në atë formë që krijohen obturator apo ngjiten flaster që të mundohet që segmentet e ndarat mundohen të bashkohen. Obturatorët bëhen në atë form që në gjithdo të rejavë në ndryshon për ashtu se bebi rritet dhe obturatorit duhet gjithsoj të koordinohet me madhesin e vetë nofulës së bebit. Këshu që në ato protokollet ardhshme kemi bashkëpunim të ngusht me vetë kirurgët, ku pas, pa, si pas protokollit nevojitet ki, intervenimi kirurgikal dhe pas taj në vitet me rath pasohet edhe me aparatet ortodontike të ndryshme të pacientit, aparatet ekstraorale, aparatet fikse ortodontike dhe në fund për indikohet edhe intervenimi kirurgjikal që regulohen disa që estetike të vetë qarja që është përzisjente. Dhe të kisha thënë ajo, Uh, në ndërko, gjatë gjithë kësaj uh, e curie të uh, trajtimit ortodontik dhe kirurgjik, gjithashtu se gjejmë vend edhe vetë logopedet dhe specialistët qërë që i përmendat të, të fushave të ndryshme. Uh, Bashpunim qëtër të ngusht në përdiqëmëri, kemi me kirurgët orale dhe kirurgët maksilofacial, posa qërish në atë uh, aspektin kur kemi impakcion të dhëmbëve dhe nevojitet ai bashkëpunimi ku kirurgu e bën pjesën e vetë dhe ortodonti e bën pjesën tjetër dhe në rastet ekstreme kur kemi diskrepanca seletale të mëdha që me forcën ortodontike nuk mund të ndikojmë në përmirësimin e gjengjes dhe nevojitet ai bashkëpunimi me kirurgët maksilofacial në shkurtimin apo shtimin e nofullave dhe pastaj pason njëjtë edhe trajtimi ortodontik që të arrihet një okluzion dhe një pamje shumë më e mirë për pacientin. pacientin. Dhe për fund, doktor, qëri do t'ishtë aji sugjerimi juaj ose këshilla juaj për pacientet? Uh, sugjerimi im kryesisht do kështë dhe qenë uh, që pacientet uh, fillimisht të kenë një loj rutine për mirë nëmbajtjen e higienës uh, orale. Uh, ne kemi më shumë pacient uh, më, uh, që janë më të ri, dhe besoj që insistimi i prindrëve duhet që jetë pak më i mathë në atë drejtim. Uh, Brushat duhet gjithmonë të ndrohen nga pacientët në 4 deri 6 muaj, varësisht nga vetë deformimi i brushës, mirë po jo të teprohet me me përdorime me brushës së njëjtë për një kohë më të gjatë. Dhëmbët duhet të mirëmbajtja higjiene orale duhet të jetë më së paku 2 herë në ditë. Kjo nuk vlen për pacientët e ortodontistë, të cilët duhet gati se dyfishin e mirëmbajtjes së si higjienës orale të pacientët pa proteza, pacientët të cilët kanë protezë duhet dyfish fish më tepër të mirëmbajnë higjienën orale, edhe një sugjerim tjetër që doja kisha dhënë prindërve është që të insistojnë ti dërgojnë fëmijët në kontrolla rutinore të stomatologut qysh në moshën më të hershme. Qysh fëmijët duhet të jenë ëh uh, atë periudhën e shumë të vegjël kur janë dhe pas daljes së parë të dhëmbit, që kryesisht ambientohet me hapësirat e ordinancës dhe mos shkohet në ordinancë stomatologjike kur kemi ndonjë gjendje akute që do që do krijojë dhimbje te pacienti, te fëmia dhe do krijojë dentofobi në të ardhmen dhe nuk do dosë të shkojë më te stomatologu. Kështu që nëse na në drejtim ndikohet, fëmia do ketë dëshirë të shkojë te stomatologu, do shkojë do vizitoj stomatologun për uh, kontrolla rutinore dhe asnjëherë nuk do e lënë në rastsi ndonjë ndonjë prishje të dhëmbëve apo ndonjë malokluzion ose çfarëdo të qoftë të ndikoje në suaza më të më të më të mëdhaja duke pasur parashikues se gjatë kontrollave do do kape diçka më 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 herët. Kështu që nëse ne si ortodont i kemi pacientët prezent në ordinancë që është nga një moshë më të hershme, shumë malet do e kenë trajtimin nëse e fillojmë që që nga mosha më e hershme e dre në moshën më të vonshme. Kështu që do kisha përkuvizu për kështu që do kisha dashur që kontrollat rutinore mos të mos i anashkalojmë pacientët. Doktor, ne ju falendrojmë shumë që elaboruat një tem kash të rëndësishme, që ndatë nga koha juaj për të nëndëruar dhe falendrojmë shumë për kontributin në adres të shëndetit e qytetarve. Shumë falem dhe rritar janë praftesën, është gjithmonë të ndjekim emisionit të nga shtafi, por sot të kam derin që të jemi dhe pjesë e emisionit. Shumë falem dhe rritar. Falem dhe rritar njerë. Nëruar të juve ju falendroj për vëmendje, besoj që porosit e mjekut për pasur dëm të shëndecëm, do i keni parasysh. Ne takojmë bashkë javë në ashme me temat të dhe tjera. Dërja të herë, me shumë shëndet. Mëru